Organizata botërore shëndetësisë ka thënë se koronavirusi mund të transmetohet përmes ajrit më shumë se sa që ishte menduar më parë. Më herët OBSH-ja thoshte se infeksioni shkaktohej nga spërklat të cilat nuk mund të qëndronin në ajër për një kohë të gjatë. Por pasi qindra shkencëtar kërkuan që të merren në konsiderat prova të reja, zyrtarët deklaruan se transmetimi i infeksionit përmes spërklave të vogla që qëndrojnë në ajër është i mundur, megjithëse nevojiten më shumë hulumtime. We acknowledge that there is emerging evidence in this field, as in all other fields, regarding the COVID-19 virus and pandemic. And therefore, we believe that we have to be open to this evidence and understand its implications regarding the modes of transmission and also regarding the precautions that need to be taken. Gjetjet e reja në lidhje me transmetimin përmes ajrit të sëmundjes COVID-19 që e shkakton koronavirusi mund të shtyjnë që qeveritë të ndryshojnë udhëzimet e tyre për distancën fizike dhe për lehtësimin e masave. Drejtori i përgjithshëm i OBSH-s ka thënë se infeksioni me koronavirusin e ri në shkallë globale po vazhdon të përshpejtohet. It took 12 weeks for the world to reach 400,000 cases of COVID. Over the weekend, there were more than 400,000 cases across the globe. The outbreak is accelerating, and we have clearly not reached the peak of the pandemic. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Brazili, India dhe Rusia vazhdojnë të regjistrojnë më së shumti raste të reja. OBSH-ja ka raportuar për një rritje rekord brenda një dite të rasteve të konfirmuara në gjithë botën, ku më 12 korriku raportuan gjithsej 230.000 raste. Shtetet e Bashkuara të Amerikës përsëri kryesuan listën me më shumë se 66.000 raste të reja. Një studim gjerman tregon për simptomat neurologjike që kanë disa pacient me COVID-19. Studiuesit nuk zbuluan koronavirusin në lëngun cerebrospinal të pacientve, por gjetën antitrupa ose proteina që gabimisht sulmojnë organet e vetë pacientit. Studimi tregon se në disa raste virusi bën që sistemi imunitar i trupit të sulmoj sistemin nervor, duke shkaktuar simptoma si dridhje të pakontrolluara të trupit dhe konfuzitet. Fondi Monetar Ndërkombëtar ka parashikuar recenzion të thellë global për shkak të pandemisë së koronavirusit. At the IMF, we have just published our latest economic forecast, and we are predicting that the world economy will contract by about 5% this year. Nearly 95% of countries will likely be worse off in 2020 with lower per capita income than last year. FMN-ja gjithashtu u bëri thirrje vendeve që kur të hartojnë plane për rimëkëmbjen ekonomike, të mendojnë edhe për ndryshimet klimatike. Looking ahead, policy should lay the foundation for a low carbon resilient recovery that would create the millions of jobs while help address the climate crisis. As reopening begins, we must choose what kind of recovery we want.